Rreth 1200 lidhje të paligjshme të ujit janë ndërprerë brenda pak ditësh në kryeqytet nga grupi Task Forces së Bashkisë së Tiranës. Aksioni në terren ka nisur pas shqetësimeve të banorëve për mungesat e zgjatura të ujit të pishëm. Gjatë kontrollit në zonat periferike, por edhe brenda në Tiranë janë konstatuar shkelje të cilat janë shoqëruar me penalitete. Rreth 1000 gjoba me vlerë 10.000 lekë të rinj janë vendosur për konsumatorët familjar dhe 50 për bizneset. Bashkia e Tiranës deklaron se do të vijojë aksioni i cili ndihmon në përmirësimin e situatës së furnizimit, veçanërisht në këtë periudhë krize.